Presidenti Ilir Meta nisi këtë të martë vizitën zyrtare në Austri me ftesë të homologut austriak Alexander Van der Bellen. Presidenti Meta u prit me ceremoni zyrtare nga homologu austriak, me të cilin zhvilloi bisedime dypalëshe në krye të dy delegacioneve respektive. Fokusi është vendosur tek thellimi i mëtejshëm i bashkëpunimit mes dy vendeve, si dhe tek mbështetja që Austria i ka dhënë vendit tonë në rrugën eurointegruese.